Nxënësit e qendrës për arsim dhe këshillim profesional Gjoni Kolkazazi u bën pjesë e sesionit informues për përdorimin e tabeles interaktive, ide kjo inovative realizuar nga Ilber Patoku. Në këtë trajnim, mes tjerash u tha si tabela interaktive është mjaft efikas i teknologjisë informative e cila gjen përdorim në procesin e mësimit duke kombinuar hardware-in dhe software-in. Tabela interaktive është një produkt inovativ I cili zëvendëson tabelat e menjëshura të cilat janë shumë të shtrenjta me produkte që I plotëson të gjitha nevojat ose ato funksione që I kryen tabela e menjëshur dhe është diçka që e shëndron tabelin klasike në një tabelë interaktive elektronike ku gjitha informatat të cilat regjistrohen aty mund t'ju dërgohen nxënësve në formë të përsëritjes. Dhe dallimi është se tabela interaktive I shfrytëzon këto materialet audiovizuale që ta bëjë mësimin sa më atraktiv dhe sa më të kuptueshëm nga nxënësit. Patoku prezantoi shumë mundësi të aplikimit të tabelës interaktive, ku pjesë e saj është edhe lapsi interaktiv. Lehtësia punës me laps vërehej më njëherë pas disa minutave të përdorimit të tij. Kjo funksionon kur skenohet si përfaqja nga kamera e veçantë, e cila është punuar nga ne, me lapsin optik ose teleskopin optik, komunikon me kompjuterin dhe atë si përfaqjen e projektuar me projektor e shëndron në si përfaqje punuese, ku ligjëruesi direkt punon në tabel duke manipuluar me mausin, me atë pointerin e mausit. Pjesë e këtij sesioni ishte edhe prezantimi platformës digjitale për pjesëmarrje publike, e cila është aplikacion në internet për komunikim interaktiv dhe transparent në mes të banorëve dhe zyrtarëve të komunës. Trajneri këtij aplikacioni, Berat Bejtullahu, na tregoi se implementimi I saj ka filluar së pari në Prishtinë dhe Gjakovë. Është web aplikacion I cili mundëson komunikim transparent mes komunës edhe banorëve të saj. Ato banorët mujnë me japë ide, rekomandime, vërejtje, ankesa, lëvdata e tjera. Ne po tentojmë që në përmjet nxënësve, kjo platform të reklamohet më tepër të familjet të tyre në mënyrë që të përdorin më tepër qytetarë. Do të theksu se gjitha vërejtjet dhe kritikat apo sugjerimet, rekomandimet që në bo për komunën e Gjakovës janë zgjidhë nga zyrtarët komunal, edhe komuna I mirë pret gjithmonë ato ideja për rekomandime nga qytetarët e saj. Qytetarët mujnë më qos për mes linkut platformadigjitale.com, e zgjedhin komunën munden me ju qos për mes rjetëve sociale ose për mes registrimit me e-mail. Dy projektet, tabela interaktive dhe platforma digjitale, kanë gjetur mbështetjen nga Ministria Inovacionit dhe Ndërmarrësisë dhe implementimi tyre synohet të zbatohet edhe në komunat tjera të Kosovës.